Përshëndetje. Shumë herë ne takojmë njerëz rastësisht dhe zhvillojmë një tërheqje më të madhe për njëri tjetrin pa e ditur statusin e tyre. Për shembull, në një shëtitje në mal, ju takoni po i vëmë një emër, Igli. Që është emër shumë i përhapur tani, dhe ju pëlqen shumë, por ai është i martuar dhe ju nuk e dini ende. Ju filloni të flirtoni me të, dilin në një takim, dhe në gjysmën e rrugës, ai zbulon se është i martuar. Një marrëdhënie me një burrë të martuar shpesh çon në shqetësime të konsiderueshme psikologjike për shkak të paqëndrueshmërisë dhe fshehtësisë së marrëdhënies. Kjo situatë zakonisht çon në ndjenjen e fajit, pasigurisë dhe papërshtatshmërisë, pasi personi është vazhdimisht i vetëdijshëm për rolin e tij si partner diku tjetër te gruaja tjetër. Frika se marrëdhënia mund të zbulohet, paragjykimet sociale dhe manipulimi emocional mund të përkeqësoj këto ndjenja duke çuar në stres kronik dhe probleme të mundshme të shëndetit mendor si ankth dhe depresion. Mungesa e angazhimit të plot dhe ulje ngritje emocionale të cilat kontribuojnë mëtej në një ndjenjë të thellë vetëmie dhe trazira emocionale. Unë do të rendis 10 arsye përse nuk duhet të dilni me një burrë të martuar. Ka shumë arsye, po unë vetëm 10 do të them. E para, nuk ka asnjë mënyrë që ai të angazhohet për një të ardhme me ju. Një burrë në një marrëdhënie shumë të pakënaqur ose të paplotësuar mund të ndihet i mahnitur nga fakti se sa mirë e bëni atë të ndihet. Ai madje mund të thotë, unë kur nuk jam ndier kështu më parë dhe mund të imagjinoj të kaloj pjesën tjetër të jetës sime me ty. Kjo mund të t'ingulloj si një angazhim për një të ardhme me ju, por nuk është ashtu. Mos e ngatroni dashurin se si e bëni të ndihet me dashurin që i jepni dhe përkushtimin tjetër, diku tjetër. E dyta, a i trathon gruan e ti. Imaginoni çfarë tjetër mund t'ju bëj dhe juve. Në fund të fundit, ju vetë jeni dëshmi e faktit se ai shmang përballjen e qartë të situatave të pakëndshme. Kjo do të thotë që ai ka të ngjarë të përdor disa sjellje të poshtra me ju, nëse të dy hasni në probleme në marrëdhëniet tuaja. 3. Fsheja gjatë gjithë kohës është raskapitse. Mbajtja e fshet e marrëdhënies suaj mund t'ju bëj të keni vetë besim të ullët dhe t'ju bëj të mbisni një nga aspektet e mrekullueshme të qenit në një lidhje. Të ecësh është lirshëm me njeriun që do dhe pa frikë se do të shohësh diçka tjetër që të ndodh në një marrëdhënie të shëndetshme dhe është një ndjenjë e bukur që ju ta përjetoni atë vetëm, pa atë tjetër. Por kur je me një burrë të martuar, nuk e ndjen dot lirin dhe po ashtu edhe vetë njeriu që duhet të fshihet që gruaja të mos e shoh me ty, të mbush marrëdhënie me pasiguri dhe stres të jashtëzakonshëm. E katërta, ai do atë që e themi shpesh, ai do dhe akullore dhe çokoladë. Ai ka një marrëdhënie martesore të lishme për të ndihmuar personalitetin e tij në publik dhe ka një lidhje të palishme me ju për të kompensuar atë që i mungon nga martesa e tij. Duke ditur situatën, ju ndiheni të pafavorizuar sepse ai ju ka për të kënaqur nevojat e tij seksuale dhe gruan e tij për të kënaqur llojet e tjera nevojash. E pesta, a mund të duash dikë që nuk respekton gruan e ti?
Takim me një burr të martuar është një shenjë se ai ka pak respekt për gruan e tij, duke e gënjur atë në vend që të jetojë si burr, duke i thënë se dëshiron të largohet nga martesa e tyre. E gjashta, ju jeni bashkëpunëtore në atë që po bën njeriu me të cilin keni rënë dashuri. Të pëlqen apo jo? Dhe ju jeni pjesëmarrëse e gatshme me një burr i cili thyen zotimet e tij dhe trajton besimin e gruas së tij për të mos përmendur e gjithë situata që ai zhgënjen rënd fëmijët e tij dhe bën të vështirë për ta që ata ta shohin pastaj si një model. E shtata, ti po tallesh me veten tënde. Pavarësisht nga garancitë e ti, se sa e rëndësishme jeni për të, vendimi i ti për të mos i dhënë fund martesës me gruan e ti në mënyrë të ndershme dhe të respektueshme dhe të mos filloj një marrëdhënie ligjore me ju, janë veprime që flasin më shumë se fjalët. E teta, kujdes nga bumerangu i fajit. Shumë bura, edhe gra, e kanë të vështirë të marrin përgjegjësinë e plot për veprimet e tyre mashtruese. Natyra njerëzore e ka më të lehtë të fajsojë se sa të pranoj turpin. Nëse gruaja e tij ose ndërgjegjja e tij e kap atë, mos u habitni nëse ai përpiqet t'ju fajsojë dhe të heqë të gjithë fajin e tij dhe ta hedhë mbi ju. Nënt, koha është e çmuar për ta humbur kështu dhe në këtë mënyrë. A keni vënë re ndonjëherë sa shpejt kalojnë vitet ndërsa ju rriteni për shkak se është e papërshtatshme dhe e rehatshme një lidhje me një burr të martuar mund të zgjas një kohë të gjatë. Dhe para se ta kuptoni, hani kohën e çmuar që mund të kishit pasur një marrëdhënie të shëndetshme dhe një mundësi për të lëzuar me dikë tjetër. Kur gratë që kishin marrëdhënie me burra të martuar, më në fund vazhdojnë jetën e tyre, shpesh pendohen që humbën kohën e tyre në një marrëdhënie të tillë pa rrugdalje. Natyrisht, dhe kur ndjen se po e ndan mashkullin që të pëlqen me dikë tjetër, pavarësisht nëse ajo që ke është serioze apo e rastishme, do të uazosh edhe shumë probleme që pasojnë dhe që mund t'ju mundojnë andej jetutje. Arsye kryesore për të mos u takuar me një burr të martuar është mungesa e ndershmërisë dhe integritetit në një marrëdhënie të tillë. Kjo situatë nën kupton mashtrim dhe tradhti, si ndaj gruas së martuar, ashtu dhe ndaj vetvetes. Marrëdhënia bazohet në fshehtësi dhe mosbesim, gjë që minon themelet e një marrëdhënie të shëndetshme dhe të respektueshme. Për më tepër shpesh çon në dhimbje emocionale, faj dhe stigmë sociale, duke krijuar një mjedis toksik që parandalon përmbushjen e vërtetë e emocioneve në rritje personale. Në fund të fundit, takimi me një burr të martuar kompromenton vlerat dhe mirëqenien e dikujt, duke e bërë atë një zgjidhje të paqëndrueshme dhe të dëmshme. Kompleksiteti dhe fshehtësia që vijnë nga këtë lloj marrëdhënies mund të krijojë një mjedis stresi kronik dhe trazirash emocionale, duke ndikuar përfundimisht në shëndetin e mirëqenies suaj mendore. Kërkimi i mbështetjes nga miqtë e besuar, familja ose nga një profesionist i shëndetit mendor, a një këshillues familjar, mund t'ju ndihmojë të përballoni këto sfida dhe të përpiqeni të gjeni modele të shëndetshme marrëdhënies. Çdo gjë është sjellje personale në fund të fundit. Miq, këto do të thosha në këtë video. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Nëse dëshironi mund të bëni dhe komentet tuaja, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe për të marrë videot e reja që unë e therë pasere në kanalin tim. Dhe deri në videon tjetër, miru takofshim.